Ushtrimi 5. In ekuacioni minus 3x plus 12 më i madh se 0 është një vlerëshëm me ekuacionin. Jepen alternativat x më i madh se minus 3, alternativa b x më i vogël se 12, alternativa c x më i vogël se 4, apo alternativa d x më i madh se minus 4. Për të zgjidhur alternativën, e saktë, duhet të zgjidhim ekuacionin. Atëherë ekuacioni është minus 3x plus 12 më i madh se 0. Duke kaluar 12 në anën tjetër, duke i ndryshuar shenjën, kemi minus 3x më i madh se minus 12. Për të kuptuar x-in tani, duhet të pjestojmë të dyja anët e këtij ekuacioni me minus 3. Mirë po, kur pjestojmë, të dy anët e një ekuacioni me një numër negativ në ndryshon kahu i mosbarazimit, që do të thotë këtu duke pjestuar me minus 3, shenja nga me madhe do bëhet me vogël. Atëherë thjeshtohet minus 3-shi me minus 3-shin dhe në anën e majtë nga mbetet x-i, më i vogël se minus 12 pjestuar minus 3 bëjnë 4. Kjo do të ishte zgjidhja e një ekuacionit, pra të gjithë x-et më të vëlefshme se 4, kështu që themi një ekuacioni hynë është një vlerëshëm. Me këtë, inekuacion të ri, pra e saktë është alternativa C.